Ambiția. Ambiția është një vale vazhdueshme, një vulkan i fuqishëm, një këmbgulje serioze, e cila mund ta ngrejë në majat më të larta poseduesin e saj. Ambicia është një zemër me vërshim, një unë i përmalshëm, një shpresë e largët. Ndaj, kujt i jepet ambicia, fluturon nga majat më të larta. Udhëton me të në përdetet e fantazive, edhe pse fizikisht qëndron në vend. Ngrihu e shfaqur në fushën e punës, dëbojës brastine hyr në turmën e njerëzve serios. Ecoj gjallë, vrapoje shpejto për para, sepse më shpejt se ti, vdekja të ndjek nga prapa. Njerëzit në pamjet, gjakun dhe mishin e tyre, nuk paraqiten me ndryshime, thuaj se janë të gjithë njësoj, por ajo që i bën ata të duken të ndryshëm, ndërmjet tyre, është diçka tjetër. Ajo është ambicia. Mund të thuash që një ambicios të numërohet sa 1000 frymor të tjerë. Ju ofrua profetit Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të, të përzgjithte mes dynjas dhe botës tjetër. E ai, i frymëzuar nga imani i thellë dhe ambicia e lartë, zgjodhi pa hamendje botën tjetër, duke e demonstruar këtë me fjalët: gjithsesi, shoqërinë e lartë, shoqërinë e lartë. Po ashtu, ai na porositë që kur të lutemi përpara të gjallit, përpara dritës së qiejve dhe tokës, të kërkojmë nga ai xhennetin Firdeus, i cili është xheneti më i lartë. Njëherë, atë e pyeti Ebu Bekri duke i thënë: o i dërguari i Allahut, a është vallë ndokush që i ka kërkuar të 8 dyert e xhennetit? I tha: po, e unë shpresoj që ai të jesh ti, o Ebu Bekër. Këtë pa dyshim që nuk e arrin kush, përveç ati që ka shpirt ambicios. Ndërkaq, Ebu Bekri ishte namaz falës i përshpirtshëm, i sinqert në maksimum, pasuri dhënës pa ngurim, agjërues pa ankime, e përmendës i shpesht i Allahut pa përtes. Omeri nuk ka fjetur nga nata vetëm se pak, dhe thoshte: nëse fle ditën, humbas kopen time, e nëse fle natën, humbas veten time. Othmani e bleu veten e tij nga Allahu shumë herë. Ju ofrua dynjaja Aliut, dhe ai e hodhi poshtë dëshirën e unit të tij, nga se ati mjaftonte buka e elbit dhe një këmish. E shpesh herë, e zinte gjumi me balin në sejdë. Po ashtu, Sejd ibn Musejbit nuk i ndodhte asnjë herë që të mos ishte në xhami përpara se ezani t'i zgjonte zemrat e gjalla. E asnjë herë nuk i iku tek biri fillestar për ato 60 vitet e jetës së tij të bekuar. Allahu na takoft me të në xhennet. Një nga të parët tan, në kohët e tij të zbrazura, përpiloi librin Artet në 700 faqe. E lexoi El-Mezeniu, shkrimet e Shafiut 500 herë. Pati edhe të atill që e lexuan Buhariun 10 herë. Kurse Imam Neveviu nuk bëri gjurm, vetëm kur e kishte të pashmangshme ta bënte atë. E një tjetër nga të parët tan kërkoi diturinë në xhamin e Haremit, ndërsa aty bëri gjumin e 30 viteve pa ndërprerë. Udhëtoi Xhabir ibn Abdullahu në Egjipt për një muaj të plot vetëm për një hadith të vetëm. Pasha Allahun, sa e rëndësishme dhe sa madhështore është ambicia në jetën e njeriut. Thoshin të urtët: njerëzit vlerësohen sipas ambicies që kanë, e jo sipas pasurisë. Adhuro Zotin, madhëro dhe përmende atë, lexo dhe medito, bëj vepra të mira, nga se në varr nuk ka më hapësirë për punë, e brënda ti nuk ka xhami për namaz, as bibliotek për lexim, e as mejdan për të trajnuar ambicjet. Në bargjet e varezave ka sekrete dhe lajme, ka një gjuhë që vazhdimisht thërret: depozitoni vepra, e depozita më e mirë
është devotshmëria. Keni frikë Zotin, o të Zotët e mendjes. Kur'ani.